Hoxhë selam alejkum ka pirë këto tre ditë thotë alkool a më lejohet thotë të shkoj në xhami alejkum selam wa rahmetullah pirja e alkoolit është një prej mëkateve më të mëdha Zoti i gjithësisë e ka ndaluar pirjen e alkoolit në Kur'an e për sa i përket një person i cili ka pirë alkool pra dje ose para një jave, a duhet të shkojë ky njeri në xhami? Po, duhet të shkojë. Pendohu tek Zoti i gjithësisë, reflekto, shko në xhami. Allahu i lartësuar i do ata që pendohen. Kështu na tregon Zoti i gjithësisë në Kur'an. Dhe lute Allahun e lartësuar të të falë, se Zoti i gjithësisë thotë në Kur'an ud'uni astajib lakum, lutmuni mua t'u përgjigjem ju. Dhe hiq dorë për hir të Zotit prej mëkatit. Se dije që Zoti i gjithësisë të shpërblen nëse ti kthehesh dhe pendohesh tek ai. Nëse ti e le diçka për hir të tij.